2 herë o konë një shpërtyt, unë nuk e kum ditë, sot e ku marrë vesh. Se o konë edhe në shpi një shpërtyt djali. Se o konë këtu një loj, e kam shef. Në gjykatën themelore të Prizrenit është mbajtur seanca gjyqësore për vrasjen e 26 vjeçarit Auron Thaçi. Thaçi, 26 vjeçar, ishte therrur me thik në korrikun e vitit 2024 dhe më pas nuk u kishte mbijetuar plagëve, duke ndërruar jetë në ÇKUK. Të akuzuar janë shtetasi turk Enes Aj dhe Hajrullah Bërçanin, të cilët në seancë u sollën duar lidhur. Enes Aj akuzohet për lëndim të rënd trupor, kurse Hajrullah Bërçanin për mosdhënie të ndihmës dhe moslajmërim të veprës penale. Në këtë seancë dëshmoi specialistja e mjekësisë ligjore. Ajo tregoi për plagët që kishte marrë Thaçi. Gjatë ekzaminimit të trupit në autopsi, ku përveç dëmtimit në regionin femoral, është evidentuar edhe një plagë shpuese në pjesën e sipërme të shpaturës së majtë. Ky informacion se Auroni kishte 2 plagë në trup, por nënën e tij ishte i panjohur deri më sot. Esmarie Gashi dyshon se kjo është fshehur qëllimshëm. Shok taj, 2 herë o konë një shpërtyt, unë nuk e kum ditë, sot e ku marrë vesh. Se o konë edhe në shpi një shpërtyt djali. Se o konë këtu një loj, e kam shef. Nuk e kanë shenu atë as në polici, as para juve sot e mësova ato. Se çka ka ndodhur me djalin, hiç kurrë nuk kum ditë. Tutje në dëshminë e saj, specialistja e mjekësisë ligjore tregoi se nga 2 plagët e marra, fatale për Auronin ishte plaga në këmbë. Pjesa relevante është koha në mes të dëmtimit apo plagosjes e deri në arritje në spitalin e Prizrenit, kur është qep plaga. Sepse ajo është periudha që gjakderdhja ka qenë duke vazhdu. Rikthimi i funksioneve vitale, sepse edhe vetë spitali i Prizrenit e ka konstatu që gjendja ka qenë kritike për jetën gjatë tërë kohës. Plaga vdekjepryrëse ka qenë plaga në regionin e përparëm të kërdhokullës së djathtë. Nga të dhënat e këtij rasti, specialistja e mjekësisë ligjore përjashtoi mundësinë që vdekja e Auron Thaçit të ketë ardhur nga pakujdesia e mjekëve. Në rastin konkret, nuk janë gjetë elemente të neglizhencës mjekësore, të cilat do të çonin në vdekjen e pacientit. Arsyeja pse ka ardhur tek vdekja është dinamika e cila është shkaktuar në organizmin e personit në fjalë, e që besoj ka qenë e konsiderueshme, sepse edhe nëse ekipi mjekësor do të ishin pranë tij dhe të bëjnë intervenimin kirurgjik brenda minutash, përllogaritet që diku deri në 15% e gjakut do të humte në ato minuta. Auron Thaçi pas thirrjes me thik dyshohet se ishte hedhur nga një vetur në lëvizje.